të rëndojnë mbi Ilir Metën, Monika Kuremadhin dhe bashkëpunëtorët e tyre? Janë tre veprat penale për cilat kanë ngritur struktura e posaçme kundër korrupsionit, krimit të organizuar të çështje dhe vepra që ju atribuon në role të caktuara katër personave, është ajo e korrupsionit pasiv dhe aktiv të funksionarëve të lartë të zgjedhurve vendor, po ashtu është pastrimi i produkteve të veprës penale, e njohur rëndon si pastrimi parave dhe fshehja dhe mosdeklarimi pasurisë. Në rastin e zotit Meta kanë qenë tre kallëzimet, po themi, dhe kjo vendimarrje ditës sotme, miratimi nga ana e gjykatës posaçme i katër masave të sigurie, ka ardhur si një shumatore e një hetimi të tre kallëzimeve të pavarura të bëra kundër zotit Meta në SPAK, një nga cilat në fakt është një kallëzim i bërë përpara se të formohej SPAK, por i bërë në ish prokurorinë për krime të rënda, është një kallëzim i bërë nga avokati aktualisht Romeo Kara, i cili ngrinte dyshime për përfshirje në korrupsion zotit Meta gjatë kohës që ai mbante detyrën e ministrit të ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës sa i takon çështjes së CESDIA. Ndërkohë që më pas ky kallëzim u mbart, po themi, nga ish prokuroria për krime të rënda që në nisje të SPAK, më pas në vitin 2022 u pasuan me dy kallëzime tjera kundër zotit Meta dhe bashkëshortjes ti Kuremadhi. Kallëzimet bëra i pari nga ish deputeti Halit Valteri, që ngrinte dyshime ndaj bashkëshortit dhe Meta Kuremadhi, edhe në cilësinë që ata kishin pasur si drejtues të lëvizjes socialiste për integrim dhe si personazhe kyç në këtë forcë partiake, të një kontrate lobuese që ishte bërë në vitin 2017 në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një kontratë për gati 700.000 dollar amerikan, ku ngrinte dyshime qoftë mbi mënyrën se si ishin bërë transfertat e parave drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dyshime për përdorimet të llogarive offshore në parajsa fiskale, gjithmonë për fshehjen e burimit të ardhurave, dhe më pas ishte një kallëzim i tretë i bërë nga avokati Idajet Beqiri, që ngrinte dyshime se edhe ngrinte akuza në fakt në atë kallëzim ndaj bashkëshortit dhe Meta Kuremadhit, duke pretenduar se dy bashkëshortët kishin kryer operacione estetike në një klinika mjekësore jashtë vendit, ku kishin shpenzuar para shifra të mëdha financiare, para që po ashtu, sipas kallëzimit, ishin shifra që nuk justifikoheshin as në burimet ligjshme, por njëkohësisht as nuk ishin deklaruar pranë inspektoratit lartë kontrollit deklarimit pasurive konfliktit të interesave, ashtu sikur se Ilir Meta dhe Monika Kuremadhi duhet t'i kishin deklaruar në mënyrë periodike, si pas ligjeve dhe si pas funksioneve që ata kanë pasur dhe kanë pasur detyrim ligjor. Akuzat që sot rëndojnë mbi çiftin Meta Kuremadhi janë derivat i të treja kallëzimeve? Dhe ato po thoi Alba, që më pas struktura posaçme vlerësoi që të tre këto kallëzime ti bashkonte në një të vetëm, dhe hetimi që çoi në arrestimin e Ilir Metës, po ashtu caktimin e masave të sigurisë, detyrim për paraqitje për Monika Kuremadhin, por dhe dy masat e tjera, ato të arrestit në shtëpi për Piro Gjigjon, ish drejtuesi AKEP, dhe për Emma Çokun, një mas detyrim për paraqitje, janë si një, po themi, prova të mbledhura duke i hetuar të tre këto kallëzime si një i vetëm. Së të Çollaku? Ajo që është interesante në këtë lëndë të drejtanishme të referuar nga SPAK-u, struktura e posaçme, kam parë gjithë pasdites online, një shumë komike të thëjë. Bën gjithë statusot të kush është SM-ja,